Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë sot përmes një kumtese kërkoi që institucionet të mundësojnë kushte për punë për kryetarin e kuvendit dhe formim të qeverisë së re pa shtyrje. Institucionet dhe të punësuarit janë të obliguar të mundësojnë zbatim të vullnetit të shumicës së qytetarëve. Është e domosdoshme që kryetari i ri i kuvendit i zgjedhur në mënyrë ligjore dhe legjitime, plotësisht të ndërmarrë përgjegjësitë sipas rregullores, kushtetutës dhe ligjeve ndaj qytetarëve dhe shtetit, theksojnë në kumtesë. Sipas LSDM-s, interesi kulmor shtetëror është transferimi i qetë i pushtetit dhe formimi i qeverisë së re reformuese, dhe ajo, siç theksojnë, do të ndodhë shpejt. Në kohë sa më të shkurtër, Talat Xhaferi do ta informojë Gjorgji Ivanovin se ekziston shumicë deklaruar parlamentare dhe se Ivanov është i obliguar të jap mandatin kryetarit Zaev për formimin e qeverisë së re, që ndron në kumtesë. Nga LSDM theksojnë se dhuna e përgjakshme në parlament nga entja nuk guxon të përsëritet dhe se porositësit dhe ekzekutuesit do të përgjigjen për veprimet e veta. Është e domosdoshme që liderët e të gjitha partive, institucionet, qytetarët të cilët janë keqpërdorur në protesta ta kuptojnë pjesën e vetë përgjegjësisë dhe të mundësojnë vazhdim të proceseve demokratike, theksojnë nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë. Nga partia e Zaevit porositën se shumicës parlamentare duhet të mundësohet të formojë qeveri pa shtyrje të mëtutjeshme, këtë sipas tyre e preti tërë opinioni vendor, ndërkaq për këtë siç ceket bën thirrje pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe euroambasadori në vend Zhbogar dhe eurodeputetat Weigel, Fleckenstein dhe Kukan, letësues të krizës politike në Maqedoni.